Në kuadër të planit të përfshirshëm të miratuar nga Bashkia e Shkodrës në njësinë administrative Rrethina, ka nisur rihabilitimi i rrugëve të brendshme që lidhin lagjet dhe fshatrat, janë 8 kilometra rrugë, të cilat do të shtrohen me stabilizant, duke krijuar lehtësi në qarkullimin e njerëzve dhe mjeteve të zonës. Plani është rreth 8 kilometra rrugë rurale, do të rihabilitohen me çakull. Ka filluar puna në Guci, në Grud, në 7 vjetër dhe sot jena në Golem. Kjo rrugë që po shihni ka gjatësi rreth 1 kilometër. Nesër do të shkojmë në Dobraç, pastaj do të kthehemi në Bleran. Për Bleranin lënë të përmendet edhe një aks tjetër rrugor që do të rehabilitohet më njëherë, por ka një specifik tjetër se do të ketë kanale dhe tumbina. Bëhet fjalë për rrugën e Varrezave Dëshmorëve që lidhet me ishpërpartin ushtarak. Përveç kësaj, nga Bashkia Shkodër për këtë vit buxhetor janë planifikuar investime në rrugë, asfaltime rrugësh, thuajse në të gjitha fshatet, ku do të fillojnë me asfaltimin nga ura e bardhajve në drejtim të shkollës, do të jetë investimi i parë, besoj që do të fillojë në maj. Nga maji deri në fund nënorit, pra në periudhën e verës së dish, do të shtrihen të gjitha, do të shtrihet koha ku do të bëhen investimet në asfaltime rrugësh, është koha e përshtatshme dhe prandaj është vlerësuar si e tillë. Përveç kë asfaltimeve në rrugë që përmenda, rehabilitimi që përmenda në fillim, në njësinë Rrethina do të bëhet një investim në sistemin e ujit pishëm, do të përfitojnë ose do të mbyllet projekti në rrjetin ekzistues në Guci dhe në Grud, besoj edhe në pjesën e Hotit ku ka dështrime të tubacionit. Përveç kësaj kam një informacion nga kryetaria e Bashkisë Shkodër se është akorduar një fond rreth 19 milion euro ku do të përfitojnë pjesa Livallet, pjesa në dy anët e bypassit Dobraçi dhe një pjesë e Golemit. Deri tani janë shtruar rreth 4 km, ndërsa puna vijon deri në përfundimin e plotë të planit miratuar nga Bashkia e Shkodrës për vitin 2021.